Parlamenti italian miratoi të mërkurën ligjin që shpall të palishme surrogacin dhe kur ajo realizohet jashtë vendit. Prej ligji që qeveria e Gjorgja Meloni është përpjekur të shtypë përpara që primarjes mandatit në vitin 2022 si pas arsyetimit të propozuesve synon që të promovoj dhe mbroj vlera tradicionalet familjes. Senati italian e miratoi me 84 vota pro dhe vetëm 58 kundër, ndërsa në dhomën e ullët kishte kaluar një vit më parë. Surrogacia ndaloi në Itali për vitin 2004, por shumë çifte, sidomos të komunitetit LGBT, kishin gjetur si zgjidhje aplikimin e saj jashtë vendit, sidomos në SBA. Me ndryshimet e miratuara nga Meloni, surrogacia shpallet e palishme për të gjithë italianët, pavarësisht se kur realizohet ajo. Përshkelsit parashikojnë dënime me gjo për 1 milion eurosh deri në 2 vite burg. Në fillim të këtij viti, Meloni e quajti surrogacin një praktikë çnjërzore që i trajtonte fëmijët si produkte supermarketi, duke mbështetur qendrimin kategorikisht kundër të kishës katolike. Jashtë senatit, aktivistë të komunitetit LGBT protestuan duke kundërshtuar ligjin si goditje ndaj këtij komuniteti, që do të ketë pasoja edhe në demografinë e Italisë, e cila edhe pa këtë ligj po vuan nga rënja e lindjeve dhe shtesa natyrore minimale e popullsisë.